Këshilli i lartë i prokurorisë ka reaguar pas akuzave të bëra publikisht nga kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministri Iron Braçe ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doi. Në deklaratën publike, qeveria e prokurorëve ka sqaruar se këto akuza mund të paragjykojnë ecurin dhe përfundimin e një procesi gjyqësor në vijim dhe të procedurave të tjera ligjore. Zëvendës kryeministri Braçe mori pjesë të premte në seancën gjyqësore ku për kreun e kadastrës së Durrësit Liridon Pula u caktua masa e sigurisë arrest në burg. Në një deklaratë për gazetarët pas seancës, Braçe akuzoi prokurorin Doi për presione kriminale ndaj Liridon Pulës. Për të parë akuzën që ka ngritur prokurori përkundrejt një punonjësi të shtetit shqiptar, pa më të vogël diskutim që ky është akti final i një historie të gjatë gati një mujore, presioni, shantazhi kriminal. Kryeministri Edi Rama akuzën dhe prokurorit Doi ka nisur që prej të enjtes nga foltorja e kuvendit, duke i vijuar edhe këtë të hënë. Transformimit të një figure të sistemit drejtësisë në përfaqësues të interesave të krimit. Qeveria e prokurorëve u ka kërkuar drejtuesve të qeverisë që të denoncojnë pranë prokurorisë së krimeve të rënda të gjitha rastet e dyshuara të kryerjes së veprave penale nga çdo prokuror i Republikës, ndërsa dyshimet për kryerjen e shkeljeve disiplinore mund të denoncohen pranë prokurorit të përgjithshëm deri në krijimin e Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë dhe institucioneve të vettingut. Në përmbyllje të reagimit, Këshilli i Lartë i Prokurorisë u ka bërë thirrje prokurorëve që të vijojnë punën me përgjegjshmëri të lartë në zbatim të kompetencave të tyre kushtetuese për ushtrimin e ndjekjes penale dhe përfaqësimin e akuzës në shërbim të shoqërisë.